Durim Bani, biznesmeni nga Fushkruja, i dyshuar si person i paguar për të eliminuar deputetin Tom Doshi, është në duart e policisë. Mes natën e së hënës ai është ndalur në pikën e kalimit kufitar të Hanit Hotit, ndërsa tentonte të kalonte në Maltëzi për llogaritë hetimit. Bani është shoqëruar në drejtorinë e policisë në Tiranë, ku po merret në pyetje. Dëshmia e tij do të zbarë të gjitha dilemat e akuzave publike që deputeti Doshi bëri një ditë më parë. Më 22 shkurt, Durim Bani u vu në shënjestër të një atentati me tritol. Mëngjesin e asaj dite, rreth 200 gram tritol ju vendos në gomën e prapme të mjetit të tij tip PMV X5-a në pronësi të Durim Banit, personi skeduar nga policia me precedent më parshëm penal. Pa kohë pas deklaratës së deputetit Doshi, se Durim Bani është personi paguar për të kryer vrasjen e tij, prokuroria e përgjithshme nisi zyrtarisht hetimet për këtë ngjarje. Pa kohë më vonë, zyra e shtypit e prokurorit të përgjithshëm do të njoftonte urdhrin për referimin e çështjes në prokurorinë e krimeve të rënda. Në këtë njoftim, prokuroria afton deputetin Doshi të paraqesë pranë këtij organi të gjitha provat që çojnë tek akuzat e bëra publike. Sipas deputetit Doshi, ekziston një video e përndjekjes së tij nga personat e paguar për ta eliminuar fizikisht, edhe pse deputeti Doshi deklaron se jeta e tij është kërcënuar që prej shtatorit të vitit të shkuar, në prokurorinë e përgjithshme nuk ka asnjë material referues. 6 muaj pas këtij alarmi, prokurorët vendosin zyrtarisht të hapin një hetim kryesisht. Pa kohë pas nisjes zyrtarisht të hetimeve, presidenti i Republikës Bojani Shani ka thirrur në një takim diskret prokurorin e përgjithshëm. Kreu i shtetit dhe kreu i akuzës kanë qëndruar për rreth 30 minuta. Mësohet se teme këtij takimi ka qenë çështja Doshi. Deputeti deklaroi një ditë më parë se Ilir Meta kishte urdhëruar dhe paguar 600.000 euro për ta eliminuar atë fizikisht.